e ftuara që ka ardhur është gati, çaj për të është gati dhe ajo është... Presim me Duarte Rokitje, Elisa Spiropali! Si jeni këshu, si zëndër! Mirë se ki marë, ju lukë që I toke! Si e më shok? Si e? Ajde! Mirë? Hello! Të shëndetje gjithë dhe si jeni... Mirë se erdhe! Së kaluë! Mirë se erdhe, ti mos folë! Ti ke konflikt interesi, mrena për mrena, mos folë! Oke, s'po flasë! Si tre dhëndur më keni pritur, në këmbë, E shikon ojtë që a komplimentit boni, tre dhëndur dha, të boni dhe ty dhëndër. Ti ke ko? Ke ko? Së më këshin bona e komplement ka shbukur. Elisa, të lutem shumë, ke qenë drejtoresh doganash, ori pytje më brend nga brenda, drejtoresha doganave, a paguan dogan, po tjetë puna për të paguj dogan? Kur kalon vetë? Po. Kur kalon vetë, trëmben gjithë, kështu që drejtoresha kalon. Nuk pytë për tra, fare! Ti mos fëllë, ti mos fëllë, nuk ke konflikt interesi, mos fëllë. Nuk do ma linit flasë të kolonjarin... Një pyetje. Është quar këtu? Si është Nalta? Nalta është mirë shumë, në kopësht, e qoj tani, është... Më ka dalë pak nga parashikimi se... Se? Është pak e lëvizur. Aty është pak e... Mos i den që ka lash bomba, fëqegjarre për vitrije dhe thu pasaj që... Vërë si që ka është bo pak si... Unë i presë këto nga ty. Ti bleshti këto. Ti bleshti këto, po. Asaj të voglës tuaj. Kure ka fëtuar Nalta Kopshin? Nalta ka 3 muaj që ka nisur. Si e nisi? Po, të tregoj një nga këto të radhës të Naltës, isha në parlament, se kishim seancë dhe më vjen një mesaj nga mësusja. Edhe më thotë, duhet vini pa tjetër tani, sa më shpejt, në kopësht, sepse kemi disa shqetësime me Naltën. Shkoj unë, ishte bërë problem në kopësht, Nalta kishte kryuar shqetësime për tjeret, edhe i them, unë kam ardhur tani urgent. Po, po, thotë, Nalta thotë, këtu s'ka kafe që t'pi me babin. Edhe rinte në një cepë. Elisa, se të kanë dhënë gjithmonë poste mashkullore? Për shembull, drejtoresh doganash. Ka qenë gjithmonë drejtor doganash? Më kujtove një kështu historia të vogël me këtë doganave. Ku shkoj në një nga ato takimet të drejtorve të përgjithshëm doganave të Evropës, edhe sigurisht ishin gjithë burra dhe ishin mbi 25 vjeç. Dhe isha unë, 30 vjeç, dhe... Isha me vete gjithë stafin shoqërus që dhe ata ishin bura. Dhe më thotë drejtori Italisë, po i takonte të gjithë, dhe i thoshte, ju jeni drejtori doganave të Shqipërisë, ju jeni? I thoshte stafi tim, këshiltarve. Jo, i thanë ata. Kjo është drejtoresha e përgjithshme të doganave. Edhe pati një moment, ma dje, u ktheva dhe në një këshu si në ndilnin foto, unë isha në mes e tjerë, se ishte objekt qudie që një vajzere mund kishte një post të tilë. E ke thënë diku që një nga meraqet është që nuk more Naltën në fushat. 10 lokale janë afër, do ta marrësh këto 10 lokale me vete? Naltën, flasim. Po pa tjetër për ato petanikët e ushqimet e të ngrënat, trahanan... Këto gjëra që të mësojt me gjërat bio. Të lutem shumë, me grida dumën, jeni opozitare vetëm në ide apo edhe në pamje? A, ishte e bukur. Kjo ishte shumë e thellë për ta kuptuar. Shiko, për jo opozitare, jeni kundërshtare. Kundërshtare, opozitare. Në konkurencë, vetëm në ide apo edhe në pamje? Në konkurencë. Besoj edhe grida është nga ato që konkurencën apo të pak të në sfiden e ka me vetën, nuk e ka me të tjerët. Vazhdo, Eriose. Si Elisa, si Salarioni, të duan më rëgjin nga Labëria. Apo ja? Ti e nga Labëria. Unë jam pak më shumë nga Bregu. Po, Salarioni është nga Labëria. Salarioni është nga Labëria e Tepelenës. Dy lepër është shpi. Me origin, po, a i është Labë Safi. Si jam dy lepër në i familje? Unë jam e përzirë. Si jam dy lepër në i familje?
Shiko. Do më thonë që si ti me shkretin. Cili mur është më i fortë? Dhe cila kok do thyhet në murin më më fort. Në këtë rast thjesht unë kam përgjigje, po do të dëgjoj mendimin tënde. Jo, mirë. Më mirë nuk bëhet. Se thonë që kur dy lebër bëhen bashk, ja marrin këngës, prandaj. Ai në fakt s'dit këndoj. Nuk di këndoj. Nuk di këndoj lapçe, unë kam mësuar pak më shumë nga babai, kështu që unë këndoj më shumë, po ne të dy tosk. Lebëria dhe emrin vajzës ja kemi vënë Nalta. Pa. Që është një fjalë gege, më gege se aq nuk mund të jetë. Do të vëjë një sfidë. Një nga rrugët tona që bënim nga këto rrugët e takimeve, kemi bërë një sfidë në makinë poezish. Dhe Elisa ka një memorie të tmerrshme. Në ato 4 orë rrugë. 4 orë rrugë për dhe ne shpresojmë shumë shpejt që rruga të bëhet, përfundojmë në fund rruga Korç Ersek. Një strofë lazgush para deti, hajde. Ta bëjmë kështu me po, ja po filloj unë. Mbi zall të pyllit vjeshtë arak dërmit liçeri pa kufi, ai ndaj fundesh u për flak, por si me zjarr e me flori. Por si me zjarr undez dhe krojeve të titi plot magji, e ylli dritës perëndoi. Ram pa pam para para pam. E di si po m'duket si çiftetel. Jo, mua po m'duket si ato duelet që bëjnë reperët. Po pra. Që un kështu po e marr. Kështu që po ta lëfushën. Lazgush po tjetër. Dakor. Mirë, nuk po e nisë nga fillim, po them disa vargje. Zidhëm shuri që mi merë më në temia, zidhëm shuri së ma merë do të fshetësin, e nuk ma ndalë një yllë që mu pa të shuar, e nuk ma ndalë rufej që pa dërmuar, asa ta sy që vane më nuk ardë, së ma ndalë një do të adhimbje në treruar, të bëhet zjanë e flakë, e drita bërë. Ue, ue, fanon! Dale moj se kam një fjalë, se më rjedhin djersët valë, dale moj se s'jam më djale, më seci dotë. Dale moj se më kapite, më këpute, më sfilite, prite moj a shikun prite që të vjen me notë. Fanon si koloniare, tani, hajde. Si koloniare. Si koloniare. Mirë, s'jam koloniare, po për koloniarin fanol do bëja të më tegrën. Ha. Alala, o rezile, katila, alala, shtroni udhën me hithre, me shtok turfanda, gumëzhi, o zinxhire, kam zhik, badrëma, leh, milar, o kaba, o sana, baraba. Bravo! O stërnip, jo, vazhdojmë. O stërnip, pika ini, teptil, si barit, i nashtype, nashtry, dhe t'i gjak, una pit, i nathere, na grine, për qef, na bënfli, o kuku dhe lubi, o sana, baraba. Olci, një poezi, hajde, olci. Olci, një poezi, hajde. I sekundë, se me këto që thash, unë kam një si tip përzin. Nuk kam si të rezi. Një përzi do e bësh. Po që ka bo, po këto që thash ju i ka qa stresi. Kush? Me thënë drejtë. Këto? Të si ka po stresi të? Unë i ka til. E bugër është ajo, se keni gjua të fanolit ju, që i qituë në turkish me diler të pre dila si diner, biznes ta së mbitish, mua me të një gjuish. Dhe... Se... Ma kujtoj, dhënduri i ardhshëm, nga që unë jam t'i e di shumë pas këtyre, dhe më thënë, mbaj mëndë shumë për mëndë, dhe kur isha e vogët, 3 vjetë, 4 vjetë recitoja, dhe Nalta ka filluar të më gjaj, dhe më thënë, gjithë ditën e për shpi, mëson nga këto. Dhe një ditë edhe erdi dhe më thotë, dua atë këngën, i themë unë kë, Qoje më naltë, qoje më naltë, nojzit bow down. Mendonte që kënga e nojzit ishte dedikuar kësaj se ishte emri Nalta. Qoje më naltë, nalta me më naltë. Po pra, kështë digjuar këtë dhe përsëriste, i thash unë, më vjen keqë këtë, nuk ta plotësoj, nuk ta vëdot në shpi. Sfida e fundit. Ka më nga kështë këtë? Ka edhe një sfidë të fundit. Tani, je gati? Pa tjetër. Kush personazh historie është kë? Flamur Noka. Haji Qamili mbante dy adjutant me vete, njëri nga ata. Ose një personazh që akoma nuk ka lindur, që s'ka lindur ende. Gramoz Luçi në historinë, mos është Gjovrana Konti. Që e mban kur s'është ai Skënderbeu. Pandi. Pandi. U Pandi? Pandi ka këtë hien e plakut. Dhe me thënë, që edhe i ri ka qënë i pjekur, po edhe i pjekur ka qënë i ri, se ka gjithmonë diçka për të thënë, kështu që si shpak si Aranit Komneni.
Aranit Komeni nga historia e Skënderbeut. Po, okay. Ose si ai që bën mundje pastaj. Mundje dorë me Skënderbeun, gjini. Po më shumë si Komnen. Dhe personazhi fundit? U qyqë. Hajde. Kush është personazhi historik i Bashës? Personazhi historik që do ta krahasojë Lulin. Personazhi historik i Bashës është Sali Berisha. O, sa e bukur kjo. O, Sali Berisha, ka i personazh historik? Jo, Sali Berisha nuk ka asë të parë, asë të fundit. Qiko, e tha historik se Elisa ka thënë në parlament, kur ishte e vogël? Kur isha shumë e vogël, kur e shikoja në ekran, i ngrija dy gishtat, kundër vullnetit të tjerëve. Shqiptarëve ju ka bo vesh kjo, edhe në miting PS-s, edhe miting LSI-s, gjithë janë me dy gishta lartë vlarë. Që kur ne në ra fati të kishim numrin 2 në votim në 2017-ën, tani është bërë kështu si një lloj virusi i këndshëm brenda forcës tonë që ne ngrem dy gishtat. Por nuk duam t'ua marrim atë simbol deri në fund. E falenderojmë dhe përcjellim me Duart Rokitje, Elisa Spiropali. Publicitet.